Qyr, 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 qyr. Llavi kozit ashtë. Llavi kozit. Aha, jo, jo. Gjithë mos. Gjithë, Gjithë mos. gjithë moskën. Çun kom, çun kom. Çun kom. Selomi pa kozit. Koz ta kam Selam. tu, të na ba blek. Go, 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 go. Selomi bën ati shejkit tanë. E Selomi. që shumë shpejt ka me hongër Ti edhe ai ke si. veç- Qëre, qëre, Ec shu këta, këtu. qëre, shu këta. Hec, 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 Hajde, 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 hajde. hec. Hec për këtu. Më rojtë e farë pisi. Do ty të pasë se ato. Si u ka dalë që kanë menu. Jo, jo, kanë menu që je vetë. Ata shkojnë i kallzojnë atina. Unë bashkë po kam qef. Sa aty në të bjalloj plum, Shpejt. lul bolli. Jo, bre çfarë plum. Jo, kam qef. Jo, bre, jo, bre, se për te më merren me kësi senesh, me këta farë çklepçash. Shumë shpejt edhe ato të mollën do të më shtin dorë. Hajde ecëm. Jo, me ecja, u ko mirë mi shku drejt në shtëpi aty. Jo, bre çfarë. Jo, jo, jo. Ju s'ja lon A me dim ka, pse? o s'ja Ua, lon me jo. kaq. A dim se, se tash ai quhet munduhet me bo diçka, se i vjen të që ja kanë arrej. Edhe na vjen duar vet ai neve. Nuk kem na nevojë me shku te ai. Ai vjen te na. Edhe han edhe ai njëjtë Çaj si ta ka qenë tjerë. këta zagarë kështu. Për çfarë? Zagor, veç klepsa. Zagor, Allah. U budall se se u do më jalloj plum ç'të. Jo, bre, se s'ja vlen. Jo, me shku më në do burg si një për plum njeri. jalloj mos mi laj sajde. S'ja vlen me Hiq. shku në burg si për njeri. Kush bësh? Jo, më kush bësh kanë? Jo, jo. Jo, vara për ata se kenë problem, po ka mirë një lloj plum. Hajde, hajde ikum, hajde më garr. Hajde ikum. Ela, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Që më bën? Sante. Sante, qështu. Qysh po kalon? Mirë. Në shkollë Ti? apo shkon? Po, po. Shumë. Ti qysh po kalon? Mirë. Me shkollë? Mirë. Super. Qa po studion ti kështu? Muzikën, edhe motra e artit u kom, po s'di pse e la, është shumë zonin e mire, ka pos, ka pos shumë talent, ama s'di pse e la. Ah. E motrën ku e ki? A mujna me pa? Jo se është pak smute, po ka që me naj veç vetë. Aha, okej. E ti një me a do me kry shkollë ma të lartë, a veç të mesme? Po, more, du me kry fakultetin për muzikë. Bash mirë. Ti, a do me kry naj shkollë ma të lartë, a veç A, shkollë e lloj, mesme? A thonë ma të lartë, besoj. Shumë mirë. Po, kështu e ke gjithë një djalë? Ja, më çfarë, du me kry shkollën një herë. Ka vakt. Ti? Po dhe unë du me kry shkollën një herë, tani shna shka vakt. Një me a dujna me shku në ditëlindje të Rionës. Po shkujna, s'ka problem. A kish thirrë naj kënd tjetër, a veç neve? Po, më e kish thirrë këta të klasës krejt. A, një bash mirë. Çka dujna me vesh? O ty besan dje s'kam. Ti? Allah, as veç, s'nisën, do të me këshyrë. Këshyrë, naj çka. E qa dojna me ble? E, po naj varë se diçka qështu. A një bash mirë. E ti? Allah, se di, këshyrë, naj jonazë, ose naj tesh, shtë këshyrë, diçka. A një mirë shumë. Me rëndësi me pas naj dhurat, naj kujtim prej neve. Po, mëre, mëre, okej, pra unë po qona se edhe u bo vonë, edhe i kam do punë të shtëpia, do po qona. Ah, okej, pra. Ufa. E më shumë mirë. Lojs na let gjolla s'mua s'ty. As një unë s'më gjëna mi. Hajde. Shmira e të më buni, valla unë do bu mi thakë na rrej. Në rrej na rrej, po tani na kthyre na tani, veç. S'po di e kam pritje mia. Na se se. Shif mia s'ka më nol. Ja bëjmë dyqysh. Po po fakt të ka u bëçaj zi, shku. Rrem në ato, Ha? rrem ato, Po po. ja bëjmë dyqysh në atë të më i rrem këta. Jo, ta veç me plum, ja ja. Jo këta, Ose mi ai mi njerëzu, veç ai zi, shku, po no, ku që më ka bën shpina. Pse ke grushta që asën zjala është lehtë. Jo, ha, e kam një shok ai ajo profesion një Po jas me kish, a? E kam një shok ajo profesion një sekundi të qafë ditë. Fulim edhe me kuzin. Se s'bo mi kallzu që na kanë rrejse na vetë dy, asnjë unë gjos na veç. Jo, që shtoj, na rrek na sysh, na shkuq, Asnjë unë os nuk po kalon në shtëpi. a na këta dy i hip në qafë. Sigurisht. Po më kishë, po, andi po kishë kështu prej prej noti. Ka valla bu. E krim këtë. Po më ja, ke s'ka më pa punë kështu. Ka ka atë. Kishë po se që po më lej. Allah. Ma shkoj që punë. E mirë. Allah, që e kërë të më të varë punë, po blek. Ti e di se s'desh të jene kur. A ja dy tre grushta i kena hunë, po luftë pa gjak s'ko. O, bo. O, hajde se takohem tani ma vonë. Hajde. Jo, be jam, jam zonë se diçka të morë. Jo, më sa, kush more ba blerë, po çfarë të rrejni, mërë. Po keshte morë diçka ashtu gërbova sujta me nejt tani. Hajde, hajde. Çu. Hajde mirë se Allah më jena vallaj po shoh. Kush po më çu? Çu po shkojmë. Jo pa po si kësi në kerr po më ngre. Ai zi, shko më në. Po. Ku ku çash, çash pini trupin se çata nxehtë të nisha. Sara. Alla Sara. Arte, shka je tu bo? Ku je që s'i lajmru që sa? Mirë jam që qëtu jam te një banesë një shokut tem, pse ça ko? Okej, duhet mu taku meniherë. Ça ka ndodhë? Ti që sa nuk e ke qelë telefonin heq. Po jam konë zonë, s'kum mujtë me ta qelë, e kom pos një telashe, me ata zagorët e kuzit. Jam kop, më sulmun realisht, më dolën përpara. Kallzom ti a je mirë, kallzom drejt, a je mirë. Kurgjo s'ka ndodhë, qashtu qysh e kanë lypë e kanë gjetë. Po, ça ko, ça ke marrë kaq tragjike që ta më qelë telefonin? Okej, tregom meniherë ku je, meniherë du të me ardhë. Tregom meniherë ku je. Ani takohemi na që unë ta dërgoj lokacionin edhe hajde shtu unë po dal poshtë, se jam te një banesë një shokut, se i kam pak do shenja në fytyrë, dorën e kam të vrame pak. S'mujta me ardhë në banesë tem, shkaku që mos me bo marak nonën teme motrën. Ani, ani, hajde, hajde se që po të pres. S'ke nevojë me marrë kaq tragjike, se s'u bo kurgjo diçka për tragjike. Hajde ton, ton, shihmi. Okej, që po vi meniherë? Allah. Allah që jam dorë po me isti. Po. Po? Nuk ri. Ke më thonë, mujtë në orët njëre, po. Po qysh o burë na mi, mi në gjithë, mos po na s'ki vajt asen. Okej, që ma në e të cojna dhe kallzem kur rrin. Bukuri. Hajde. Elma. Fol motër. Hajde që të pak të. Motër që ja jep Artit që këtë letër. E, pse? A është naj çka me rëndësi për Artin që këtë letër? Po është me rëndësi që me nejta larg meje. Mos të mam shpresa thonë. Okej, motër, ja japi pra. Që munësh që e sot, sa është me rëndësi kjo. Okej, pra, unë pja qoj qëtasht, masi kam ko, edhe pe kryja amanetin tonë. Okej, motër. Shihmi, Shihna. Okej. A thu më qa ka këtë letër që është me rëndësi për Artin? Ose e ka lënduar bina, ai çka Artin, se Arti është shumë djalosh i mirë. Qysh kaluve me atë shoqen atë ditë se mos të veta, unë u hutuva mas punëve. Harrova me të vetën, a i bon detyrat, a... Mësut në sen, a heq, a veç pi moni të libra në dorë. Janë dorë s'pi mojnë, po po mësojnë. Oh. Po i bënëm detyrat historia dhe edukatë fizike, tani dolën pa në park. Oh, qysh ka lut? Mirë, veç edhe po shot motrën e Erblinës, Elman. Po? Po, o, lëm që ato. A një tha në sen, a në sen. Veç shumë tha, qysh po kaloni, qysh të përmëse me, me veta për Erblinën. A dhe në thash pse s'ta e qenë ke telefonin, tha mund të është në zonë. Oh, s'kallzoi kur Veç gjë, bolle kështu disha. dyshimt ke po, Oh, shumë e dyshimt. po dhe po se na therëm atë ditë, po s'na qeli telefonin. S'pe di tash të shka është në pyetje. Se di ha, inshallah. Sha me bash në është këshyrë me djeta pet tani, e pravojna. Sa kur t'i krym punë, a dhe të rrethirë. Po pse se vetë që kur unë është nej, aty me ditë bilëm me thirë, më të këna bo plan me dol. Po në zonë, tha është. Nxonë gjithë nxona, Se di, veç bolle dyshimt ke kështu kë ka nej sen pa qef, kë Po sa ka... ditë i bliti dhe kokra, dhe tha, e vejta dhe kozat e kokra kishe blit, tha, jam kom pa konën smut. A, ja, laj pa kë ka, ja pa qef nej sen, e s'pa kalëzen. Kjo mutra vetë. Se, Se motra vetë, po, e, s'po më duket që kës. po dhe po, unë është dëra nej sen e s'kalëzen aja. E morëm sheft, ma mirë me Ama na Erblinën kalëzu. heq as jashtë as mrena, heq se bosh. Oh. Po, a dhe Ma si mirë me na gjithë- kallëzu, me dit na, shka me fol me ta, me thonë vëlla është pa qef, a diçka, pa ja hiq. Veç duket veç në kalim edhe hiq, s- s'pa kallëzu kur gjë. As me ardhë ma, po më duket se në të fol. Oh, S'kum po hiq. se di, ky po shoh si nervoz e i dhunshëm e ma shkort s'është kërka hiq, po hajr inshallah. Inshallah bëhet mirë, s'po di ç'a me thonë. Është bëll problem, vëlla, s'po di. Ç'a më bo? Tash ti ti, a ki me shku në shkollë më? Po, që tash edhe pak. Oh. Herë tash njerë. A ki orë shumë, a? Po, gjashtë orë mësim. A, bëll paske, paske më vanu. Që me bo? Sa me bo shnë, është unë pa jetë në veç vetë, të të jetë vishti. Herë se kryen shpejt gjashtë orë. Të jetë e kryen ti, ta ma në dhoni kry punët në ashtë aknije, i kry të sene edhe dalëm pak kur të vishti, dalëm ja pina naj kafe, ja, mas pezatitëm atë mutrën e sojna, e, Të Erblinës. po, e, më shkort, e vesëm, nështë na kallëzon ai sen, s'pe di, a na kallëzon ai sen a ju, edhe pina kaj kafe, ku të vishti pa të pres tyje, edhe unë i kry punët edhe dolu pak, këshyrum në i sen edhe pina kaj kafe, kismet. Me ardhë na folje. Jo, jo, hiq, Mm, mm. ja, s- Edhe unë atë ditë e veta, po s'na. Rraf, shkret. ja, ja, hiq, ish, mirë jam, mirë jam, një dytën, mirë jam, mirë jam, sen s'pa kallëzon hiq, mirë jam, Po, mam, mua bën veç me punë jam i lodhë. Po, dhe mos u bë marak se sen, s'kam po pa lidhë na me punë. S'di sen, s'po na kallëzon. S'më duket që është na ka të vërtet. Jo, vëlla, jo, s'është ta kallëzu, po sha me bo unë. Për që ata po ta qef edhe unë, thash dolëm pak edhe ta pina kaj kafe edhe mas pëzati të mutrën e Erblinës edhe na kallëzon ai sen. Di veç edhe orë të bëllë herë të dalë sot. Pa dol, a dol, se se di zara s'pa flen gjithë natën, a se di shka ka. Me ta min gjithë natën, gjëmë s'pa ban. Se shkon, që të mirën ka, s'pe di as vet, më na kallëzu, s'po na kallëzu kur gjë. Se di, hajsh. Edhe cigarit një dytën veç e dhezë. Po dhe po se shumë pa pen, shumë. Shumë është të pijen, veç sha mi bo. Bëhet pi tham, mos pe, mos pe, po. Po di hova, se di. Shta. Si vëlla, unë po ecë se ka- u bë unë pak për shkollë. Hajde, ne, hajt, kalo mirë, pro. Hajt, mos u lodh. Hajt, se shimi, hajt, to. Sa është mujtë raurë del për shkollë djem, do të mi kop gjithësysh veç do të me prit një vend caktuar që s'ka lëvizje të njerëzve. Qysh dikutojmë me po se për me kon tjetër tani në abuzu ti të lash. Qëta është kur të ka lek në e, unë ta bëj me girë që ajo është, e vrej mirë e këqyr, analizon dhe shtin kryet cila është. Veç nuk ban me po as të lëvizje të njerëzve tjerë, unë ja ruj shtëpinë për mas mos po ko kush është dy po ba far kur tha ndaj sen. Për mas jeni të sigurt, veç vazhdoni përpara dhe kap në një vend si të sigurt dhe shtine nuk e rreth që të veni. Që ke punë kanë që me kohë krymi. U kryen në rregull. A, po vjen apet të bëjna detyra bashkë. Po, vi edhe sot i bëjna bashkë. Veç në gjuhë edhe matematikë më duket patëm, apo? Po, tjera lëndë e kena kry. Po. Ku na mungoj edhe sot edukata fizike. Po, bash për to kurs po kemë. Bash. Qa patëm ne me detyra kështu edhe në gjuhë edhe matematikë? Në matematikë patëm dy detyra prej librit, e në gjuhë shqipe kena një tekst enciklopedik. A kena me gjetë vetë? Po, tepër po pëlqen. E tekstin na e bën me shkru prej vetit, apo a me lyp në internet? Po, qa s'dina prej vetit, çka nuk din, krejt prej tekstit anë. Pesë më po. Po që? A po shini që të më flerë drejma? Po. Ju që ja kënej, po që ja nej? Po. Gjëmë që to, që ja është 100% që to ma ka që kry gjë këta. Të gjë kështu mirë. A dhe vazhdo nga një. Për pora, keni kujdes. Për masë që ruj shpinën në kopik problemi. S'kosa. Vazhdo. Jo, Arta, jo! Arta! A je mirë? Hajde. Hajde se ikim. Ulu shty. Mos u tut, mos u tut. Ulu. A je mirë? Sa shka me qu në shpi une? Ku stanin? Qetësonu. Qetësonu ju. Qetësonu. Tani. Kush qitash qitash me tjerën edhe kam ishtu në shpi, po? Je mirë. Kurgjë. Mos e stanë se. Mos tani, jo, rishim grip, jo, jo, mos tani. Ulu, ulu këtu. Tëra orë të, tëra orë të në telefon.